Se Big Brother, e o Big Brother. Ha. Se tash turqisht. Koni, koni. Që bone ti njeri, a u lodhe? A, do me më tranu. Do me më tranu televizori, gru, unë e veç du mu çmendën. Di çka me bo, kështu, ma za ma keq. Ha, ha, oh, qashtu gru. Ho, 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 ho. Ho, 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 kem, kem, ho, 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 ho. Kem, qashtu. Huj, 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 huj. Ha, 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 ha. Ho, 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 ho. Këshk, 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 këshk. Këshka, këshk, këshka, këshk. Qashtu, krem, krem. Krem, krem, po në marova gjithë ditën të të krej. E shka me bo, be gru? Po qu mos rri si gugjëm këtu, del pije naj kafe me naj shoka, naj çaja. Si gugjëm? Me pas grun e ri është ka gjë obligim. Ti me së më keq kuptoviç. Vjen naj far Hasan Koqa, naj fuk, tu tani fuka janë, e? Du të mirujt, mos harro. Jo, bre mos u tut. E jo, valla mos u tut. Mua se në mguc kërkosh, le mo Hasan Kunxhe. Ha, qashtu. O, Rasimu! Qashtu, qashtu, qashtu. O, Rasim! Ha, hajde! Që? Ha, qysh je? Që, Allah, je mirë. Qysh je? Që, ata si, qu, bre, gru, qu, qu që të naj çaj, në sen. Që çaj në hamam, që të qes. Që, e, që, që, se, atë gruja tash në më hizmet edhe. Po, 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 po. Kur o këtë së më po folja, Po, dhe, po, po qysh je ti, a je mirë? Që, bre, Hasan, më zvet, maruva. Loj me anek një sen, du mu qmen. Mo, bre, me si nga lojmet? Pse? Po, shka për të vynë lojmet? O, qyre që tash, çfarë gjallnie, çfarë biznisi tash, lej lojmet, mo. Ku, bre, Hasan, gjallni biznis, ja, më zvet, më zvet tash në një farë kohe, shumë kohë nervoze, jo stabile, bre, diqyr nuk e di, bre. E çka pa në ku është, bre, ti? Pse? Po ti tëna të mirat, po, biznis, po, partinë e fort, po. Që, e në cilën parti je, më Hasan? Ti a je në PDK? Po. E, po çka po do ti ma mirë? E, po, edhe ti je me naj parti. A je ti naj parti? Unë e kesh në LDK, e nrova dola në parti Pacolli. Ho! A, s'ka u forca forca. Une, ti e din fort mirë, në PDK pej fillimit deri tash, stabil. Faleminderit pi partisë, tana të mirat. Po, nuk jo më edhe me farë gryksi e nejsen. bre. Qyre që, ja, ka dalë me të kalzu, qyre tash. Partia duhet me zemër, duhet me ko stabil, duhet me rreziku për parti. E, edhe unë im ko me zemër, po s'pat kur gjo, shkova me my të Pacolli, atje thash, mos pënaj sen nej farë para nej sen. A, që qa po thëm? Hasan, pejsi dakiki, ti mu que me një herë me dojnë, se unë jam njeri stabil, unë me qitë partin tem dhe des, e ti vërca vërca, unë me ty s'du me pas punë. Hajde hup, la rec nuk du. As një kafe, as një çaj. Një hamam po ta qes. Keq atë ko keq. Qëre njërë, hajde hup! E, po që, s'ka, bre, e, Kosova ka me vujt pe qityne gjenve, bre. Vërca, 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 tani o, kuku pse? Që kanë që bënë sot? Valla bab, të ditën të mësu shtu nesër e kam një provim. Ku pas ke marru, ku ke lu edhe që diçka, apo më ganë mua. E kum bli një krahën, e me shku me krej qatë qenë, se që një javë se kemi krej. Mere shko krehe. Ku bre bab, nesër e kam provimin, du të me mësu. A më hose gjina që një javë se kemi krej. Ha, qika janë. Qu. E, pa, pa, pa. Çka kjo ti njeri, çka po E, qa ki je ti njëri? A thash që ai kungji syt, a besën ti si e qu, mu si je syt vërr mas ti janë kre, i poshtëro, lareco, edhe kish rru partin, pe, Po? po, pe LDK si shdol atje në LDD. Jo LDD, jo, po ha, ta ti, pa cëllë, ku të pa? Pacolli. Po, atë, vërta një laret, vërta, vërta, ma po i ke mua, ti pse të jetë me një parti, i thash du të me kompuri mira, i the, qështu. Nervat mi shkatej. Gru, jem nervoz, më zvet poshtë zotën. Hajde pak që të mi nervat meri sa të krohën pak e krehën se sa herë po më kreh, veç diçka ke trupi po më çkëlizet. Hajde, ho, ho, ho. Po ku është kroni, që të lash? Kroni që të gjojnë, që të kroni. Po jo s'është unë që të lash, që të në tavolinë. Si i tavolinë? Po vëllai po më duket e pas ka vjedh Hasan Kungje. Mo me poshtë. Qype, dype, dype. Me van mo. Qëto e se ata që ndrujnë partit edhe hojna janë. Mire ki e ti. Se a thash Laramoni. Ata që janë Laramona edhe vjedhin. Ata që janë parti edhe lëpova janë. Me qka mu kreta shëne? Që të kallore. Tash të kqyr pete. Pisi nga ndreqit. Hu. Alo. Alo. Hasan, a je ti? Po unë jam ora si. Që besem duket një grohën, mos e ke marrë asisht. Pa je tranu më bëj çfarë kroni une? Elbet na thash ati mos, ka, që tu ke para syve, kush pa, mos tu kanë qitë kroni e mas ti ardhë. Po i ko ke tranu bre, po nas një kime në flok në kry, po shka vynë kroni jëtë bre? Ua, tha, kqyr, kqyr se e kesh një pahirin në xhep, hajt. Po i vallohi ko ke tranu? Kuku, po thet se kam jo, po thet jo, bre, po që, po që, po që ne e kam ose. Bab, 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 cofi qeni. Kuku, pse? Vëlloj, to e krejt cofi. Hala! Qa u bo bre, cili qen? O ta hong dreqi krohnin, se shiri krohnit fizës tonë më cofi qeni. Çka po thot? Që krohn, po thet shiri krohnit, më cofi qeni. E pse, pse cofi bre? Plot morra i shkojnë një një dreqit. Kroni fizës, plot morra o cof qeni që e ke kri, ha? Pse kur i ke kallzu që i ka morra une? Jo ti me nuk i më kallzu, çfarë kallzuni? Pse, fizë, a ki morra? Po që një javë dit ju mush plot morra s'po me mi hek. Ku, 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 ku nëne, e mue që më ke kri? Ku, ku pasha zotin që që po kruna? Ku, ku fizë, ku, ku fizë, pasa me cof si qeni. Hajt, se se ko fiza atë na fok ty be. Qysh the fizë? Thash se ko fiza atë na fok.